Sa herë më thojnë hajn, u të bash, këshërja fkryt, këshërja ftyrën kësi. A, din arsyen pse kena kësi probleme globale që janë si PayPal ose payment gateways që nuk bojnë zakonisht? Ka plot arsye, është që s'jena në OKB, arsyeja themelore, një farë ISO 400 e diçka, nuk ja di numrin përmend, ta që na duhet me plotsu, nuk kanë interes sepse o tregu shumë i vogël, nuk kena bo boll punë na në politik për mi thonë kompanive me i kërku që me na regjistru në kësi vene, po është kombinimi plot faktorëve të cilët ndikojnë këtë punë, edhe është një prej premtimeve që unë e kom dhënë në elektorat që kom u marrë me këtë punë. Unë po menoj që është mungesë edhe e përfaqësimit në parlament të komunitetit digital, programerave. Exactly. Shumë pak njerëz që mirren me Shumë pak teknologji ermale në ka aty. parlament. Shumë pak. Mendoj që ki të drejtë, për shembull, po flas kanjëherë me Darsejn, po flas me Çelikon, do vajza që janë shumë të mira këtu që kanë kontribu shumë në komunitet. Qysh me i thon aty në hajde hini në politikë, a dini sot shamet i Ah. hane për ditë, sa ofendimet, sa linqimet, sa herë më thojnë hajn, u të bash, këshërja fkryt, këshërja ftyrën kësi. A, po, kësi të mërshëm jena, o zot, atë Mërshëm, do me thonë jena po, të pabesueshëm në kësi aspekti. Edhe ti tani thua, din qysh lese, po shkoj që aty në kompani tem, po rri, mirë i shkon me pas ma shumë inxhiniera, mirë i shkon me pas ma shumë doktora, ekonomista, jurista, po s'ka.